Policia Shkodrës parandaloi për shkallëzimin e një konflikti të qastit, ku njëri person ka qëlluar në ajër me pistolet. Fal reagimit të shpejtë të policisë, u arrestuan në flagrancë dy shtetasit e përfshirë në konflikt, si dhe dy shokët e tyre për moskallëzim krimi. Kështu nga strukturat e komisariatit të policisë Shkodër, në bashkëpunim me forcën e posaçme Shqiponia, u arrestuan në flagrancë shtetasit, Enton Dushaj, 33 vjeç, banues në lagjën Vojëkushi Shkodër, për veprat penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe i municionit, kanosje dhe prishje qetësisë publike. Kristian Shkambi, 26 vjeç, banues në lagjën Skënderbeg Shkodër, për veprën penale moskallëzim krimi, Ardit Bajramaj, 27 vjeç, banues në fshatin Dhazan, të Malësisë së Madhe, për veprat penale moskallëzim krimi dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe i municionit, si edhe Eduard Bajramaj, 38 vjeç, banues në fshatin Dhazan, Malësisë së Madhe, për veprën penale moskallëzim krimi. Arrestimi I tyre u bë pasi në lagjën Vasil Shanto, në një lokal në qendër të qytetit të Shkodrës. Shtetasi Enton Dushaj është konfliktuar me shtetasin Eduard Bajramaj. Shtetasi Enton Dushaj në largim e sipër ka qelluar një herë në ajër me armë zjarri pistolet. Me marrjen e njoftimit, policia ka reaguar në kohë, duke kapur dhe arrestuar dy shtetasit e përfshirë në konflikt, si dhe dy shtetas të tjerë për moskallëzim krimi. Policia po vjen punën për gjetjen e armës së zjarrit të përdorur nga shtetasi Enton Dushaj. Materialet ju referuan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Shkodër për veprime të mëtejshme.